kryetarin e shoqatës së studentëve shqiptar të Cyriut, Bardh Jashari. Bardh, mirëmëngjesi, të përshëndesim nga studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, Bardh, përshëndetje edhe nga ne. Një djalë që u thesh, një shoqatë që është krijuar ndoshta më shumë se që ka ai vjet. Shoqata është themeluar në vitin 2000, apo jo, edhe nga studentët shqiptar atëherë, pra që kanë studiuar në Universitetin e Cyriut, edhe realisht që po vazhdon me shumë sukses me mbajt aktivitetet të tilla. Hajde më ndonim njëherë tek kjo aktivitetet, tek kjo ekspozita që keni, edhe me na tregu pak më tepër, Bardh. Pse vendoset që këtë ekspozit me organizu edhe me, me mbajt atje? Pikë pari, falënderi shumë për ftesën dhe mirëmëngjesi gjithëve, mirëmëngjesi Kosovë. Për ekspozitën, ideja për një ekspozitë ka lindë para disa vitesh, por normal që procesi i realizimit shkon pak më gjatë. Pse duam ne këtë ekspozitë ta mbajmë në Cyri, ose të themi më mirë në mes të Cyriut, në universitetin tonë, është sepse tema e luftës është një temë që nuk bën të harohet, është kujtesa e individit, po edhe kujtesa kolektive që duhet të rikujtohet ko më ko, dhe besoj se ne si student shqiptar duhet të miremi me këto tema të rikujtesës dhe këto themi ekspozita që e bëjmë për shembull me Alan Chin është një media, është një formë për t'ju treguar studentëve, antarëve tonë, por edhe botës se me çka miremi ne edhe pse janë të rëndësishme këto rikujtesa për djesin kolektive. Hajde po flasim pak, Bardh, për fotografin. Kush është Alan në fakt dhe çfarë bëri ai gjatë periudhës së luftës në Kosovë? Çfarë dokumentoi? Çfarë zuri me objektin objektivin e tij fotografik dhe realisht cilat objektet? Çfarë momente historike? Se dihet mirë që fotografi të tilla jo vetëm që ruajnë kujtesën kolektive të një populli, por gjithashtu edhe shpërndahen sepse përmes të tillë fotografëve ne kemi parë edhe nga brenda se çfarë po ndodh në vendin tonë. Përmes Euronews, përmes mediave të tjera në botë, fotografi që janë shpërndar nga lufta e fundit. Më trego pak, dhe si ju shkrepi ideja pastaj për ta marrë pikërisht të fotograf në mesin e shumë atyre që kanë vepruar në atë kohë në Kosovë, kanë ushtruar këtë veprimtari? Pa tjetër. Ne kemi kontaktuar zotrin Alan Chin, është një fotograf amerikan nga New Yorku, dhe ndoshta pak për jetën e tij, ai ka punuar në kohë luftës për New York Times, për gazetën e njohur besoj në gjithë botën, dhe si thatë edhe ju, është nominuar për çmimin Pulitzer, i cili është një çmim për themi punimin më të mirë të vitit fotojurnalist 99-ën dhe 2000-ën. Dhe çka është e rëndësishme, puna e tij është nënvlerësu, është vlerësu, më pani, shpesh që për shembull tregohet edhe që puna e tij ekspozohet edhe në MoMA, është Museum of Modern Arts në New York, dhe ai vetë është profesor për fotojurnalizëm në Universitetin e Columbia's në New York. Dhe pse ne saktësisht e kemi zgjedhur zotrin Alan Chin është se ne kemi pa fotot në fillim kur ka qenë ideja për ekspozitën, kemi pa disa fotograf ndryshëm, po pikërisht puna e Alan Chin ose të themi kamera e Alan Chin i ka kap momentet e duhura dhe momente shumë prekse, po edhe foto që themi në stilistikën, mënyrën artistike janë shumë të kapshme dhe ekstrem emocionale. Dhe ne mendojmë në mënyrën e atij, të kamerës atij, ne mund të tregojmë edhe pikën tonë në mënyrë më elokuente. Mirë, Bardh, kush pritni që ka me qenë audienca, njerëzit që kanë me ardhë me përcjell ekspozitën? A janë, si më thonë, shqiptarët, familjarët e ju, shqiptarët e shumë që jetojnë në Cyri, apo ju po tentoni me sjell edhe njerëz që mund të jenë edhe vendimarës, pra në institucione të ndryshme në Zvicër, në mënyrë që të vinë ata edhe të shohin atë që ka ndodhur në vendin tonë?
Ekspozita mbahet nga sot deri shtunën në Universitetin e Zyriut, edhe ajo mbahet në sallën kryesore. Dhe është pyetje shumë shumë e vende dhe shumë interesante. Ekspozita pikrisht është në një hapësirë publike. Do me thonë, qëllimi jon nuk është të arrim vetëm tek studentët shqiptarë, por te publiku zvicran. Dhe këtu që natyrisht i mirëpresim ne edhe funksionarë të ndryshëm, themi edhe tonët shqiptarët, por edhe zvicranët. Dhe besoj se kjo ekspozit është një ekspozit interesante për gjitha grupet. Themi nuk ka lidhje a është patjetër për shqiptarët, a është për zviceranët apo për njerëzit tjerë ose funksionar shtetëror ose të universitetit ose student, por mendoj që është ideja të hapet kjo ekspozitë se shpreh tema shumë interesante që tregojnë të kaluarën, por janë edhe tema ende bashkohore se luftat kanë ndodhin dhe do ndodhin fatkesisht, dhe janë tema shumë interesante sociale, tema konflikti, migrimi, ndryshimi strukturave shoqërore që besoj se secili njeri mund ta prekë dhe ajo është edhe qëllimi. Mirë, sigurisht për gjatë këtyre 6 ditëve sa do të qëndrojë e hapur ekspozita, do të kenë mundësi që një numër i madh edhe atyre që nuk e njohin shumë mirë historinë e Kosovës të vinë, sepse përmes shqiptarëve janë shumë miq të tjerë, zviceran, gjerman, francez që jetojnë në Zvicër, pa diskutim edhe të vinë edhe të shohin. Të njihesi, më thënë, me një periudhë lavdishme për historinë e Kosovës. Jo, kjo është ashtu edhe për një, domethënë, arsye tjetër, sepse vërtet tashmë edhe në institucionin të Zvicrës, qoftë lokale, qoftë, si më thonë, ato qendrore, ka njerëz që thjesht mund ta kenë dëgjuar, por mund mos e kenë idenë se çfarë ka ndodhur 25 vjet e diçka më herët në Kosovë. Po, sepse gjenerata si mirë më ju tregu. E bardhit kryesisht të rinj, ata mund ta shohin vetëm si një histori të treguar ose një histori të parë në edicione lajmesh, ose një histori që ju është rrëfyer ose e lexuar diku, për ata që e kanë përjetuar, për prindrit tuaj më sakt, është krejtësisht ndryshe. Në universitet do të jetë hapur ekspozita. Mirë, si shoqat, është njëri prej organizimeve më të mira që keni bërë deri tani, cila është fushë veprimtaria tjetër? Me çfarë merren studentët shqiptarë në Zyri realisht, në Zvicër, sepse dihet mirë që studiojnë një numër i madh i tyre, bile është i mbushur universiteti i Zyriut me studentët shqiptarë që japin kontribut në të gjitha fushat. Jemi shumë të mirë sa i përket jetës akademike atje. Ndoshta për pikën për shoqatën tonë, si shtat ju, shoqata ekziston që nga viti 2000-2001, dhe shoqata tashmë është shoqatë që ka disa vjetë eksperiencë, dhe ne provojmë se cilin semester, ose themi se cilin vit, të organizojmë eventet ndryshme. Kemi evente kulturore, kemi edhe evente më shoqërore, po shumë të rëndësishme janë eventet historike. Kemi ligjëratat ndryshme, ku kemi thirrë profesor dhe ligjërues, për shembull nga Trojet Shqiptare, por edhe nga Zvicra. Dhe unë mendoj që ideja e shoqatës, që pikrisht shoqata anisë në vitin 2000, ka një domethënie të madhe, dhe të jesh student shqiptar kudo në botë ka një domethënie të madhe, sepse ti lind me një ide. Dhe titulli student nuk është vetëm imatrikulim, po titulli student ka një domethënie, dhe veçanërisht student shqiptar. Ti nga lindja duhet pozicionohesh në një mënyrë në histori dhe politik, dhe me këtë pikë dua të them që është domosdoshme pika e, për shembull, e rikujtesës historisë dhe rikujtesës kolektive, dhe shumë pika historike politike duhet të analizohen, duhet të hulumtohen që
ta forcojmë idenë dhe themi bashkimin ton ndërmjet njëri tjetrit. Mirë Bart, po na vjen mirë sigurisht që ka edhe të rinj që janë ndoshta shumica për jush edhe keni lindur një pjesë, ndoshta mund të keni shkuar këtej të vegjël, keni filluar shkollimin atje çert, shkolla, fakultete tash edhe keni punë, po e keni këtë mendësi pra, për me thellu bashkëpunimin mes tazëm në këtë rast Kosovës së Zvicrës, por edhe tjetra me prezantuar në mënyrë më të mirë të mundshme çështjen shqiptare pra tek institucionet e Zvicrës, edhe vërtet ju me krenarim andaj me thon na jemi shqiptar nga Kosova, nga Maqedonia, edhe nga Shqipëria. Që rëndësi ka. E di që po e bëjnë edhe bravo ju, prandaj po duam ja u dhën kreditet sepse vërtet meritoni shumë lëvdata për këtë punë. Ne kemi me qenë ofër jush, Bart, kemi me ju përcjell sigurisht me shumë kurrështje në aktivitetet edhe të tjera që i kenim, urime dhe përgëzime për këtë ngjarje që vërtet është një rëndësi të veçantë. Faleminderit shumë për kohën sot. Faleminderit dhe suksese. Paqet sa më